Kujt ia merrte mendja? Lakra e kuqe mund të trajtojë këto pesë probleme duke filluar që nga problemet e imunitetit. Lakra e kuqe është një nga përbërësit më të mirë që mund të konsumoni, përmban vitamina dhe lëndë minerale, duke bërë atë aleat të shëndetit. Ajo forcon sistemin imunitar. Lakra e kuqe përmban vitaminën C dhe K dhe minerale thelbësore. Vitamina C vepron si antioksidues i fuqishëm duke luftuar inflamacionet, infeksionet dhe duke mbrojtur trupin dhe duke mbajtur të shëndetshëm. Do të përmirësojë shëndetin e zorrëve. Fibrat e patretshme në lakrën e kuqe ndihmojnë në funksionin e duhur të sistemit tretës për të parandaluar kapsllëkun. Lufton inflamacionin. Lakra e kuqe përmban fitonutrientë të cilët janë përbërës natyral antiinflamator dhe është një produkt natyral për fryrjen dhe inflamacionin. Ajo është e mirë kundër problemeve kronike. WebMed citon se lakra e kuqe përmban antioksidantë që luftojnë sëmundje të tilla si sëmundja e Alzheimerit, sëmundja Huntington dhe sëmundja e Parkinsonit.